por si rënditje ca faktëve që praktikisht i kemi konsumuar që gjithë bashkë nga data 1 nëntor, ora 16:09. Që do të thotë, buxheti nuk është miratuar në 5 minuta në parim. Ai që ka ndodhur është votimi. Buxheti ka qenë nga data 1 nëntor që diskutohet në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe ju jeni njeriu që keni udhëhequr gjithë këtë proces, prezantimi, diskutimi, pyetje, përgjigje, propozimesh e kështu me radhë. Siç kemi bërë ne, kanë bërë edhe komisionet tjera të kuvendit. Por përgjigjësia kryesore i takon pikërisht këtij komisioni. Jam mbi 13 seanca në vetëm 20 ditë që janë zhvilluar nga Komisioni i Ekonomisë dhe Financave i Kuvendit. Dhe secila nga seancat ka marrë 2 ore, 2 ore gjysmë. A mos më tepër, diskutime, pyetje, përgjigje, po mbi të gjitha edhe sqarime të domosdoshme që kanë ardhur edhe me shkrim, jo vetëm me gojë, po që kanë ardhur edhe me shkrim për gjithë ata që në këtë komision vinë të lexuar, të nënvizuar, të analizuar e që natyrisht marrin përgjigjet për të bërë edhe propozime të tjera e që përmirësojnë apo do të përmirësojnë qoftë paketën fiskale, qoftë edhe buxhetin e shtetit. Ajo që ka qenë themelore ka qenë transparenca dhe këtij komisioni sot që flasim dhe diskutojmë edhe nën për nën, edhe nën për nën, nuk i ka munguar asnjë shifër. Asnjë shifër. Nuk po flas për tabela përmbledhëse të numrave të mëra, po një më një, një shifër që është kërkuar ka ardhur pranë komisionit dhe mendoj që është bërë mirë që i është dhënë koha mjaftueshme pikërisht për këtë gjë. E dyta që është akoma më rëndësishme, buxheti është miratuar ende sepse ju e dini fare mirë që diskutimi nen për nen është ai që vlen edhe për të materializuar jo vetëm kritika e vërejtje, po edhe propozime që përmirësojnë akoma më shumë, qoftë paketën fiskale, qoftë buxhetin. Kjo seancë që kemi sot, tjera që kemi nesër, që në vijim, dhe votimi në datën 7 vjetor, 7 vjetor, është po përsëri procesi miratimit të buxhetit të shtetit. Tani kush e ka patur mendjen të pasqyroj apo të ndjek pas sherrin Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, po patjetër, për të buxhetin 5 minuta është miratuar. Po kush ka pasur vëmendje tek paratë publike që materializohen në buxhetin e shtetit, këta tatimet dhe taksat që materializohen në paketën fiskale, po patjetër, ku ka pasur hapur kemi qenë, siç jemi tani të lidhur dhe online për të gjithë për të gjithë, jo thjesht për anëtarë të komisionit, e ka pasur mundësinë që ta bëjë. Tani, ditën e hënë nuk ka ndodhur, gritja e dorës e ku diun e tjerë me radhë votimi. Ditën e hënë në sallën e parlamentit ka ndodhur një ngjarje kriminale. Kriminale. Se deri tek ato pyetjet tani jemi mësuar. Por ajo që është ndezur dhe që shpërtheu në flak në sallën e kuvendit nuk ishte pymuse. Nuk ishte pymuse, ishte një en brenda cilës kishte lëndë djegse. Lëndë djegse. Dhe natyrisht të ndezësh zjat në mes të sallës së parlamentit. Dhe ku brenda saj janë 140 veta, 140 veta natyrisht është krim. Dhe unë jam një abitur se si ka mundësi që kuvendi i Republikës së Shqipërisë nuk ka kallëzuar ende të krim në organet të ligjshme shtetit shqiptar. Çështje të tjera që kanë bënë me procedurën parlamentare kanë të sjellur, ka gjykata kushtetuese siç ka edhe konferencë kryetarës, siç ju e përmendët atje më radh për të shfrytëzuar ato histori. Po zjarri mes kuvendit është një akt i pastër kriminal që rrezikon jetën jo vetëm atyre që janë aty brenda, por rrezikon jetën institucionale kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Ka që thjeshtës. Faleminderit. Te zoti Braçe, po zoti Spaho ka kërkuar për sëri. A vini pak mikrofonit të lutem. Po. Po, e keni të hapur. Po, zoti kryetar, kujtova se zoti Braçe do dhe përfitimet e prindit A dhe B nga paketa fiskale.
Por duket ju dëgjuar ju, duket sikur keni ardhur sot në kuvendin e Shqipërisë dhe nuk i keni jetuar ngjarjet e spaku 2 vite. Ta vazhdoni me këtë logjik, me këto qëndrime, me këtë gjuhë, do të thotë që s'keni ndryshuar asgjë dhe nëse ju nuk ndryshoni asgjë dhe ne do të vazhdojmë me po atë sjellje që keni parë, qoftë në përkomisione, por veçanërisht në seancat të Faleminderit. Zoti Braçe dhe e mbyllim dhe kalojm Zoti Braçe fjalën dhe pastaj do të kalojm te pikat e rendit të ditës. Shiko, kryetar, Po. më kujtoja se kjo historia e fjalë dhënjes në bledhjet e Komisionit Ekonomisë duhet kishte sekretar bazë atë që është themelore, etikën, edhe mungesën e fyrive në këtë komision parlamentar. Zotria që foli pak më përpara e ka bërë balt në këtë komision, e ka bërë balt me fyrje dhe sut me të drejtë për drejta për kundrejt antarëve të këtij komisioni. E ka bërë balt edhe në sallën e seancave plenare, edhe në sallën e seancave plenare, duke vënë dorë, duke vënë dorë ky tipi edhe mbi gratë e kuvendit. Edhe mbi gratë e kuvendit. Tani ti sharlatani dhe çdo sharlatani tjetër që është në kuvendin e Republikës së Shqipërisë për ti lëpirë fytyrën Sali Berishës, patjetër që duhet i vini fre. Apo jo? Sepse nuk e ka askush për borxh këtu në këtë mbledhje që të vi këtu e dëgjoj fyerje dele, automat e të tjera si këto lloj. Kurse sa për atë që tha që është shumë i shqetësuar, mos ket merak fare se me thënë të drejtën, peceta hiqet higjienën sanitare. Për burra si puna e këtij, do t'i japim falas. Kaq e thjesht. Atëherë, zoti Braçi.